Quelli shok, Kosova Gaming TV, unë jam Shuki, sot po lëmë këta pes, ha? Ma të s'kemi lujt, shumë e kini lujt, tha, shka ke arru, as po t'banë ma, shka te, ku, që u këthujtë më këta pes. Shëllaj këna qitë, face gaming, ta ma një anisëm me... Opa. Ready to play. Tamani ja nisëm me qiru shkoj bateria në telefon. Ta është përshkojmë me parapet pa më tip green screenit. Qështu që Ade. Unë jëmë ready. Ode bas, a ja futu në kika. Okej, që a fatë e kam një. Qërma, po bom gati nesër ka me nadal pa që ri. Qërma, këto tasaturës. Project. Aha, kina mërrejme në ikon një armë si kina. Okej, na du të me ka dole defense o atak. Qëfar shi po bjen. Që këta avera po vin. Ta është ta unë zë du të milon më ja afrua. Okej, që e kjeri pëjtë ka shpejtë. Ta shoh pak ftyrën tëmë, apo shihet juve. Shumë i shpejtë qaj averi. Traj kina atack. Atack. Atakera. Atakera. Traj sur musi kina, ku e përshku ka averë. Qfar shivjo kër o gara. Në të ra o gara. Qfar shivjo po bjen. A zve... U është pisho kem ka po të flaj. Opa, në herë dhe njëni. Tyjo, dikush ka lak për neve, lak. Dikush ka lak për neve. Ajda, aja veri isho ala mundet. Së një afron, që kuj pas ka lak. Shivin a myti. Ta shojnë që është dohën nga first person. Okej. Okay. Isha ola si kam shu. Afa dhe shu ma ja ve. Ik me basa. Ja që to. Kjera tjesht. Ky ja veri kë gasko ka. Nesër kam e nara. Nesër kam e dol po që ri. Update i rrit dhe cëja. A dhe vëmë atës më shpejt. I më shoj kjeri të alat. Hey, you get cheated on? Yeah, you did. Ball me ma. Këta vera në të pëllë. A dhe po presim a pet, na? A dhe që do server atë shumë. Shumë du të me pritë. Do më të fiksë ja kom njësë pësa u shetisë. How do you private message someone on social club? Bële, bële, bële. Do më të satë ja kom njësë. Ku marro di shka me bo. Se di zonin që kom loj. Ta është ta mu sen se më kene një dejt ashtë. Që kjo kur gutësh. Settings, audio. Why are you not playing? What the fuck? Okay, I'm coming. I'm talking to 40! I want some free money! Okay, check over here. Lisa. Hey, why are you lagging, man? First, you push Pascal lag, I'll keep it up.
nisa me marr me këshur me fitu që trun qëfar shqibi o të ra shok qëfar efekte i ko këta pas që ultra o shtrune aty e ku mull kvaliteti për shka këtë YouTube se që e ku min qëtu tash që eshin i pejotin e pejotin e 4 të mdoket 3 minuta i ka marr 8 giga e vetëm 8 giga 3 minuta 8 giga 67 ta shuk shyremi 3 minuta që ashtu të unemi një zunë një epizod prej 20 minutave a di që e shka ka me ndod di ku shka lak ose une ose ata ashtu që shkemi në shumë prava da në mbretonë eh? Pa shiju të më të shyrit 21 ora a dy loj ma shumë mune e prisha kjeri më shtut se sa im shumë aty me kundeshtarë që e bërën ata ave vu vu i këpidojnë Vuuu Qfar shi he Kur kësi shi s'ku pala në këta pes Fë pësa ja 16 as s'po lun Dhe për që të shi Af Pra Damn, you guys got tooted on. Oh my Did god. You guys get tooted on? Yeah, we did, we're fucking bad! Damn, life on two wheels, you got tooted on? Yeah, we're fucking bad! I want a snow update coming out! I don't know, man, fuck. Okay, Lunia, but continue. Like, it's a... Fucking up. Continue. Tak shunim, ha? Qas nuk mu kam për qëtë epizod se më shohu ne Se të sëndinu e jaka mu të krejt Again? A, runda të këtu Këtë komputer e nga dhe nga të tërgjim Runda të tret, apet qi Sa o bo ora Ta shojmë aty në telefon 21, s'për lujë ka ora Got him Thash du më bo, defensa të mirë bo Sa thash defensa të mirë bo Këputër ara Ta është pak 12 që shlash 12 që 40 minuta e kështë e këshu pak Scarfacing filmi Ta është e kini këshu krejt Kështuni jo Kështë thot jo në komente shpet ja qoj linkin Me do lodu Me shkarku Edhe me këshirë, film Best of the year Aja veri atja, leo të luftu Qipiqe Po mosu mam shumë më mua Sa i top të ozot, ozot Ma ma shumë kina që të drume, e kina që për ndojnë mal Ikë mora dhe Aaaa, na kërsi t'i kjerë Jaaa Kërsi t'i, kërsi t'i, rom You suck You suck it, Robin Did you see that? Yeah, I saw my guy, he got 40 bucks Alright, let's go play that, there's a one more round Let's finish this Okay, again Again, boys Boys and girls, what you can't stand
daski na me boa tacka. Bro. Ten ljudi se te mi je tvam še pa hobot. Are you fucking kidding me? Dude, we win, man. Easy as one of my life. He left. What do you guys suck? Get shit on. Dude, it wasn't even fair. Let's leave. Let's go back to free mode. Good no, job, we gotta guys. Finish. Oh. There's one more round? Okay, this time I'm gonna let you know. I guess. Dude, we're fucking... Life on wheels, you suck. Man, what's the new update coming out? Life on wheels, I don't even fucking know. Tomorrow. Don't be mean. You staying up till 12 o'clock? Yeah, okay, man, go. I wanna play. Add me on social. What? Mr. Ball is here, look. But he's on your team. You wanna come to my house? Life on wheels? Yeah, I want a scissor!